Në ndikimin e ndodhjeve të nxehta të debatit, Romeo vazhdon të ndërhyjë në mënyrë energjike për të mbrojtur Heidin nga fjalët e rënda të hedhura nga Egl. Me një qëndrim të fuqishëm, Romeo i drejtohet Eglës me një apel për respekt ndaj Heidit, theksuar se mënyra e saj e komunikimit nuk është e përshtatshme dhe se ka nevojë për një ndryshim në sjellje. Duke e njohur se Egl ka karakteristika të caktuara, Romeo shton theksin në natyrën e kërcënuese të fjalëve të Eglës, duke e quajtur femër e fëlliqur. Kjo përshkrim akuzues shton tensionin në atmosferë dhe bën që debati të bëhet ende më ashpër. Shikuesit presin me padurim për të parë se si do të përfundojë kjo sfidë midis personazheve. Heidi, ndihmuar nga mbrojtja e Romeos, ndjehet e inkurajuar dhe falenderon Romeo për vendosmërinë e tij në mbrojtje të saj. Ndërsa tensioni rritet, emocionet dhe intrigat e ndryshme bëjnë këtë moment një pikë kulmore në zhvillimin e ngjarjeve. Shikuesit do presin me padurim për të parë se si do të evoluojë më tej ky konflikt dhe si do të ndikojë në marrëdhënien e personazheve në vijim të sezonit.